Pasi u katandisi mos më keqë, aksi i rikonstruktuar vetëm pak ditë për para kremtimit të 100 vjetorit të pavarësisë kombëtare më 29 nëntor, tashmë vendori vendosi ta gryej sërish bulevardin Vlore-Skele. Fraza e famshme, punime pa cilësi, nuk e nevojë më as të thuhet, pasi vlonjatët ishin dëshmitar të shiut të parë që shplau asfaltin e hedhur sa për sye faqe, sa për të gënyer se në Vlorë punohet, e se Vlora është Vlora e madhe e pavarësisë. E sa ikin vizitorët, çuditërisht nuk ngelje më asgjë nga bulevardi Vlore-Skele. Me sa duket bashkia e Vlore-Skele do të paguaj sërish për këtë vepër publike, e sërish para do të merre nga xhepat e taksa paguesit vlonjat, të cilët edhe pse të rregullt kundrejt detyrimeve, asnjë qindar nga paratë e tyre nuk përdoret për t'u kthyer në shërbime. Vlora s'pati kur asnjë rrugë të saktë, veç investimeve të pjesshme, pa cilësi e pa asnjë kriter ndërtimi. Ky është investimi i radhës ku bashkia e Vlorës ka vjedhur plot 870 milion lek të taksa paguesve vlonjat. Në mesin e ditës, në ndritën e diellit, Real Television ishte e para media e cila që në nisje të punimeve të zvaritura të shesheve e rrugëve kryesore të qytetit dhe alarmin se asnjë nga punët e kryera nuk do t'i përmbajë premtimeve të bashkiakëve, afateve e aq më pak projekteve. E sot përforcojmë atë që kemi thënë me forcë muaj më parë. Është pikërisht ky pushtet vendor që pasi prishi, shkatroi e betonizoi çdo skaj të Vlorës, që dha e miratoi lejë ndërtimi në det, në mes të qytetit, në lulishte, në pyllin e sodës. I ndryshoi Vlorës jo vetëm fytyrën, duke e bërë atë një qytet të huaj për të gjithë vlonjatët, por nuk haroi të humbiste çdo pikë digniteti, çdo grimc nga historia, çdo gjë që të kujton Vlorën e dikurshme. Të shtrir nga deti për ta zvëncuar me qytetin e pushtuar nga gria, në qytetin që përmbytet në një lug ujë, në qytetin pa rrugë, veç shtigjeve gjithë gropa e baltë, për ta kthyer Vlorën përfundimisht në një periferi të largët, gjithnjë e më shumë larg nga ëndrat e vlonjatëve, për një qytet turistik. E sërish bulevardi nisi të shqyhet, që prej mbrëmjes së djeshme, ndërsa ekskavatorët qëndrojnë ende parkuar në të vetmin bulevard që Vlora ka. Si dëshmi e radhës së keqeverisjes së vendorit, ndërsa për qytetarët, ngelet ende e paqartë nëse punimet do të përfundojnë ndonjëherë apo jo.